Përfaqësuesi dhe lartë të Partisë Demokratike kanë shpjeguar propozimet e opozitës për reformën zgjedhore. Një ndërrisit e paketës të propozimeve të Selisë Blu është qeveria kujdestare, e cila do të merret me organizimin e zgjedhjeve. Ish-deputeti Oert Blykbashi theksoi se nuk do të ketë marrëveshje PD dhe PS, por një qeveri transitore që duhet të drejtohet nga njerëz me integritet. E përsëris, nuk do të ketë në çdo rast, kjo nuk mund të jetë bashkëqeverisje e opozitës me Partinë Socialiste. Duhet jetë një qeveri që është neutrale, që zbaton ligjin dhe standardet dhe garanton zgjedhjet, me figura me integritet lartë dhe në çdo rast këtë qeveri nuk mund ta drejtoj Edi Rama. Hartuesi kryesor i amendamenteve të opozitës Enkeleda Libeaj, duke folur për prezencën e policisë në qendrat e votimit, tha se zgjedhjet e ardhshme do të tregojnë se sa efektive dhe suksesshme është reforma në drejtësi. Nëse nuk zbaton ligjin që nga polici më i thjeshtë, deri tek drejtori i policisë, prokurori i përgjithshëm, drejtuesi i prokurorisë së parë, KLP-ja, inspektori i lartë i drejtësisë, MRA, llogaria e tyre është përballë ligjit 1 dhe s'do të ketë kush t'i mbrojë. Kjo është skema, të cilin kemi ofruar ne. Të testojmë sistemin. Ali Beaj ka sqaruar mënyrën teknike të kësaj pakete, ku theksoi se polici nuk duhet heq kapelen për të bërë vota. E para, mbrojtësi më i madh i votës është ai që zotron qytetarit. Së dyti, duhen dhënë qytetarit mjete, instrumenta në dorë për ta mbrojtur votën. Së treti, agjencitë legjislatuese do duhet të mbrojnë votën duke zbatuar ligjin. Polici nuk duhet heqë kapelen për të bërë vota për pushtetin. Polici duhet mbajë në kokë kapelen dhe në dorë ligjin. Dhe së katërti, shkelja e detyrimeve ligjore për institucioneve shtetërore do duhet çojë në pavlefshmëri të zgjedhjeve. Eksperti teknik i Selisë Blu për reformën zgjedhore Ivi Kaso sqaroi futjen e nocionit të sinjalizuesve, të cilët do të denoncojnë çdo fenomen të shitbleres së votës.